Faleminderit, mbarua punë ju. Shumë faleminderit kryeqytetit të socialistëve, Qarku të Fier. Me këtë rezultat që Partia Socialiste e Shqipërisë ka marrë dhe po vazhdon të konsolidojmë edhe në numrimin që po vazhdon në këshillat bashkiak, e kemi ngritur emrin e Partisë Socialiste në qarkun më të rëndësishëm për ne si parti politike në një nivel tjetër, dhe mjafton të ndaj me ju faktin që në këshillin bashkiak të Fierit, për shembull, që është dhe qendra e qarkut, Partia Socialiste e Shqipërisë do të ketë 2/3 e mandateve në këshillin bashkiak. Dhe ky është një rezultat që nuk e kemi pasur asnjëherë në këto 32 vite kur bie fjala për shumicën në këshillin bashkiak. Ndërkohë që po ashtu edhe në bashkitë e tjera ku ende vazhdon numrimin fakt një pjesë prej tyre, për shembull në Divjak sapo ka nisur në mëngjes numrimi dhe kjo është arsyeja që Josifi nuk është tu bashkë me ne, sepse porosia dhe meraku im është që gjithë procesi i numrimit, qoftë edhe për këshillat bashkiak, të shkojë me kujdes dhe deri në fund. Dhe nga këtu dua t'i kërkoj të gjithë numëruesve që të zbatojnë ligjin në mënyrë korrekte, dhe asnjë vot, asnjë subjekt i politik të mos preket dhe korreksia e këtij rezultati të jetë ajo që të mbahet mend në fund të këtij procesi, edhe pse gjithë e dim që fal atyre parashikimeve që kemi vendosur në kodin zgjedhor, gjithë e dim që ka një proces rinumërimi në 1/10 e qenë votimit në mënyrë që çdo gjë të jetë transparente. Tjetra që dua të them është që në bashkitë e tjera përveç Fierit, në Lushnje do të kemi një shumicë të madhe të anëtarëve të këshillit, mbi 55% e anëtarëve të këshillit do të jenë përfaqësues Partisë Socialiste dhe po kështu do të vazhdojmë edhe në bashkitë e tjera, në Patos po ashtu, në Roskovec kemi marrë shumicën e këshillit. Ndërkohë që sa i përket rezultateve për kandidatët, besoj që nuk ka nevojë për asnjë koment. Rezultatet janë të gjitha sipas atij parashikimi. Ju e mbani mend 2 ditë më parë, pasi u mbyllën kutitë e votimit, un kam bërë një komunikim me mediat ku kam thënë që rezultati i Fierit do të jetë një rezultat shumë i lartë, kështu që qoftë bashkia Fier me gati 60-70% të votave, po kështu Lushnja me gati 64% të votave, Patosi me 70% të votave, Roskoveci një betej super e fort me kundërshtar me të cilët natyrshëm që ishte një betej e vështirë, por mos harroni që i tillë ka qenë fakt Roskoveci gjithmonë një betejë e fortë, sepse edhe një bashki e vogël, por edhe problematika që nuk dua të merrem sot, sepse në fakt ajo që më shijon më shumë është fitoria me Majlindën dhe me Partinë Socialiste. Dhe nuk Patosi u fitua me një rezultat bindshëm si asnjëherë tjetër. Lushnja
Dua ta falenderoj Ereseldën për punën e shkëlqyer që bëm brenda një viti, sepse patëm zgjedhje në 6 mars të vitit kaluar dhe brenda një viti kishim përsëri zgjedhje dhe kjo tregoi që mjaftoi një vit punë për t'i treguar lushnjës dhe lushnjarve që Partia Socialiste është e vetmja forcë politike ku duhet investohesh për shkuar për para dhe Mary Seldon dua t'i garantoj gjithë që ne do të vazhdojmë të ecim për para. Malakastra. Malakastra ishte beteja më e fort në qark, ashtu si Roskoveci në fakt, ishte një betej tepër e vështirë për shkak të le të themi përdorimit nga ana e konkurentit të gjitha mënyrave dhe do t'i thoja unë problematikave që krijoi, por megjithatë kjo është çështje që i takon organeve lizbatuese, ajo që na duhet nga të gjithë është që pas këtij procesi do të bëjmë një analizë shumë të thellë, sepse e vërteta është që ne duhet ta lexojmë rezultatin me shumë përgjegjësi. Në të gjitha bashkitë kemi marr 70% të votave. Kemi marr 70% të votave në Pierre dhe ky është një peshë e madhe. Ky është një peshë e madhe që duhet të rikthehemi përsëri, më njëherë, e di që jeni lodhur, po me mua pushim nuk keni. Do kthehemi përsëri që në këtë fundjavë për të filluar gjitha ato takimet, siç njoftoi kryetari i partisë, kryeministri ynë Edi Rama, do jo vetëm një proces falënderimi, por edhe një proces i thellë analize për të kuptuar se çfarë duhet të përmirësojmë në punën tonë të përditshme, në komunikimin tonë me zgjedhësit. Ajo që unë vura re në këtë fushat timen të parë të plot në Fier, është që kemi plot ende shumë hapsirë për të rritur rezultatet tona edhe më thellë se kaq. Dhe për t'ju dhënë një indikator që të filloni të mendoni nga sot deri në 2025, kur do të mbahen zgjedhjet përgjithshme, në rast se këto vota, si ti doni, si për kandidatët, apo për këshillat bashkiak, Partia Socialiste e Shqipërisë, nëse do të ishin mbajtur zgjedhjet e përgjithshme në 14 maj, Partia Socialiste e Shqipërisë do të kishte 11 mandate në Fier. Dhe ky është një rezultat që unë mendoj është një rezultat i rëndësishëm. E di që shumë nga kolegët e mi këtu, bashkëpunëtorët e mi më të ngushtë dhe ata që nuk janë këtu për arsye tepër objektive, e dinë që tani Taulanti vendosi këtë objektiv për Fierin në 2025, por e vërteta është që shikoni kjo është e mundur, sepse ne kemi bërë një punë shumë të mirë dhe dua t'i falenderoj një për një spari të gjithë popullin e Fierit, të majtë, të djathtë, të gjithë pa asnjë përjashtim, sepse kemi zhvilluar një fushat shumë qytetare. Në të gjashta bashkit, fushata e Partisë Socialiste, një fushat komunikimi, duat të kthej një përgjigje zonjës Glover, raportit tyre para prakt, që thonë që ose kishin një vlerësim që në këtë fushat nuk u pa që të flitej për çështjet e komuniteteve, për çështjet lokale. Tani unë nuk e di në cilat takime këta kanë qenë dhe e kanë parë këtë gjë, dhe sigurisht ne do t'ua shkruajmë dhe do t'ua vëmë në dispozicion. Nëse këta i referohen mediave, pra nëse këta kanë ardhur të monitorojnë se çfarë pasqyrimi i kanë bërë mediat fushatës, kjo është një çështje tjetër që nuk ka të bëjë me fushatën. Unë mendoj që çfarë është pasqyruar në media nuk ka lidhje fare me atë që ka ndodhur në territor. Unë ftoj të shkojnë dhe të kontaktojnë një fshat të vetëm, ku ne kemi qenë dhe kemi komunikuar me njerëzit dhe natyrshëm që pjesa kryesore e fushatës ka qenë pjesa që lidhet me diskutimet që raportimin që kanë bërë kryetarët e bashkive, kandidatët për punët që janë kryer,
apo dhe punët që do bëhen. Dhe ky ka qenë diskutimi thelbësor i fushatës dhe kjo është arsyeja e madhe e një fitore kaq të thellë të Partisë Socialiste në Çarkëfill. Prandaj, të dalësh dhe thuash që të monitorosh mediat dhe të vish thuash që nuk pati një diskutim mbi problematikat që shqetësojnë komunitetin, besoj që nuk është korrekte dhe mendoj që kjo është diçka paraprake që do të rishikohet deri në fund të këtij raporti. Megjithatë, ajo që vlen të theksohet edhe në raportin e vëzhguesve është që zgjedhjet ishin konkurruese. Pastaj nuk është përgjegjësia jonë që fitoria e Partisë Socialiste ishte kaq e thellë. Shumë faleminderit gjithëve tani sipas asaj që është bërë tradit këtu në selinë e Partisë Socialiste në këtë prezantim të triumfit ton të kësaj fitore kaq të madhe, dua t'ja fjalën të parit Armandos, i cili jo vetëm si kryetari bashkisë Fierit, por edhe si antari kryesisë Partisë Socialiste për qarkun e Fierit, natyrshëm që ishte bashkëpunëtori im kryesor bashkë me të gjithë kolegët e tjerë në këtë fitore të madhe, të bukur, ku siç u thash, përveç meritës që ka populli i nderuar i Fierit, meritën tjetër kryesore në këtë fitore e kanë dhe tre do t'i thoja unë pjesë tashmë të pandara të gjithë strukturës son fituese. Sepse fitojmë në zgjedhjet? Sepse ne kemi një strukturë të Partisë Socialiste të shkëlqyer. Shumë faleminderit antarëve dhe simpatizantëve të Partisë Socialiste. E dyta, kemi patronazhistët tanë të shkëlqyer. Shumë faleminderit. Dhe e treta, aktivistët që na nderuan. Shumë faleminderit. Për radhë par do doja të falenderoja gjithë bashkëqytetarët e mi për votën, për besimin, sigurisht edhe ata që nuk na kanë votuar, edhe ata që na votuan. Ne, si që tha dhe Taulandi, do të bëjmë analizë shumë të holësishme, do të shikojmë me kujdes dhe do të lexojmë pa dyshim të gjithë votën për të bërë korrigjimet e dhura në gjithë të proces. E kam thënë edhe gjatë fushatës që filozofia e Partisë Socialiste dhe jona ka qenë puna dhe vetëm puna, dhe kështu do tjetë edhe për 4 vitet e ardhshme. Pa dyshim përgjegjësi për herë të tretë është shumë e rëndë se sa përgjegjësia për herë parë. Unë ndjej këtë gjë dhe jam i bindur që ritmi i punëve në këtë 4 vjeçar do tjetë ndofta shumë më i madhë se në vitet e tjera. Dhe Beteja jone vërtet është 2025-a për të kthyer mandatin e 10 në Fier dhe për të vazhduar me mandatin e 4 të Edi Ramës. Shumë faleminderit gjithëve. Përshëndetje. Një falënderim kam për të gjithë bashkëqytetarët e mi të Lushnjës, të cilët brenda një viti më mbështetën masivisht. Ne kemi filluar shumë punë të bukura për Lushnjën, shumë punë të tjera na presin për të bërë transformimin e Lushnjës. Gjithë ky vot besim është jo vetëm një vlerësim, por edhe një përgjegjësi shumë e madhe dhe i siguroj të gjithëve që bashkia do të jetë një derë e hapur për të gjithë qytetarët, qoftë të majtë apo të djathtë, sepse detyra ime dhe e stafit tim është që ta bëjmë më të bukur Lushnjën tonë. Faleminderit. Përshëndetje. Në radhë të parë falenderoj të gjithë qytetarët e Bashkisë Patosit, të gjithë banorët e Bashkisë Patosit për një mbështetje historike, si asnjëherë më parë. Është një rezultat shumë i mirë që është edhe një përgjegjësi shumë e madhe. Falenderoj shumë projekte dhe shumë punë të mira na presin. Patosi është e sigurt që do të ecë sipërpara. Faleminderit.
Ta filloj me një falënderim shumë të madh, falënderim zemre për gjithë bashkëqytetarët e mi në Roskovec, për këtë mbështetje, në fakt që na dhanë, edhe pse kishim një garë jo të lehtë, jo thjesht për kandidatin që kishim përballë, por për një grup njerëzish, të cilët u bën bashkë për interesa të caktuara. Por me mbështetjen e qytetarëve të ndershëm të Roskovecit, ne ja dolëm dhe morëm përsipër një përgjegjësi edhe më të madhe për të vazhduar punën me të njëjtin ritëm për të realizuar ato projekte të cilat ne i kemi në vazhdim dhe për të treguar gjithve që Roskoveci ditë vlerësoi punën, ditë vlerësoi përkushtimin dhe ditë vlerësoi alternativën më të mirë, alternativën e Partisë Socialiste. Ju falenderoj gjithve. Përshëndetje nga Mallakastra. Shumë faleminderit çdo votues i mallakastriot për besimin që më dhan për të vazhduar në detyrën e kryetarit të bashkisë. Është herë e parë në historinë e pluralizmit nga në thejnë shekte që në bashkinë Mallakastër rizidem dhe rizidet një kryetar për dytë. Faleminderim zemër për çdo mallakastriot të cilët votuan me zemër dhe refuzuan xhepin. Natyrisht, një falënderim të gjithë strukturat e Partisë Socialiste, antarë, simpatizant, aktivist pa tjetër, falënderim dhe drejtuesit politik dhe kryeministit e Tirana për mbështetjen e Mallakastrës. Jam i bindur që së bashku do të bëjmë më të mirën për Mallakastrën. Falënderit gjithë. Ky është prezantimi i fituesve të kryeqytetit socialistëve Qarku Fier. Tani, objektivin e 2025-ës u a thash, faleminderit gjithëve.